Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në një tjetër video këtu te kanali im. Kemi filluar një video të re në të cilën ju do shihni dy video të reja. Do të thënë i kam bashkuar bashk, është vlog, do shikoni disa ditë të mia. Por kjo video nuk ishte një fillim, edhe nuk ishte edhe një mbyllje që do t'ja bëj unë, edhe mendova që fillimi më i mirë është që unë të bëj një unboxing të realizimi të ëndrës time të YouTube-it. E dini, besoj se për çfarë kam fjalën, sepse ka qenë një nga gjërat që kam harruar ta bëj në videon e kaluar. Jo se harrova, po thjesht nuk gjeta dot ndriçimin e duhur edhe vendin e duhur te hoteli, edhe thash okay, do ta bëj tani në shtëpi këtu për të filluar këtë videon e re. Këtë videon që ka shumë gjëra të bukura dhe të rëndësishme brenda, por para se ta bëjmë unboxing këtë gjë në shumë pritur, unë dua të flas pak sinqerisht me juve. Kam menduar shumë herë që të flas, por aq sa herë kam menduar të flas, aq herë kam menduar edhe të mos flas. Edhe të prisja momentin e duhur, nuk do i them të gjitha sot, nuk do i nxjerr gjithë sekretet sot, por tani po thoja që ka ardhur ky momenti, mendoj të flas sa gjëra kështu me zemër me juve dhe t'ju tregoj ca histori nga gjithë rrugtimi im i YouTube-it. Do ta përmbledh pak fare rrugtimin tim, duke marrë parasysh edhe ndonjëherë ca mesazhe që më vijnë. Dua t'ju them që 99.9% e të gjithë personave që ndjekin videot edhe zgjedhin të komentojnë këtu te kanali im apo të më shkruajnë në Instagram, janë mesazhe super të mira dhe unë dua t'ju falenderoj nga zemra, se po mos ishit ju, unë nuk do zgjohesha në mëngjes me idenë për të bërë video, edhe nuk do rria deri vonte editoja apo të lodesha për të bërë këto video që kam bërë deri më sot, edhe të vazhdoj edhe më tutje. Tani, çfarë dua të them? Dua të kthehem pak në kohë, edhe të konsideroj ato 1% mesazhe negative që mua ndonjëherë më vijnë. Për shembull, tani do të kthehem pas 2 vite e gjysëm më përpara. Sigurisht që kur u futa unë ishin 3-4 vajza që bënin YouTube, por akoma audienca nuk ishte kjo që është sot, edhe komuniteti nuk është ky që është sot, që jemi besoj diku te 30 youtuber, nuk i kam numëruar, ndoshta edhe i kam harruar, po kam përshtypjen 30 se po shikoja vajzat që unë ndjek në Instagramin tim. Dhe mbaj mend që unë në atë periudhë kam bërë një koment, edhe kam bërë një bashkëbisedim shumë të shkurtër me një nga vajzat që bënte YouTube në atë periudhë. Edhe e dini se çfarë më tha, në atë kohë unë kisha vetëm 100 e ca subscribers. Sigurisht që ti nuk merr vesh nga kjo gjë, se ke, domethënë, vetëm 100 e ca subscribers. Kjo ishte përgjigja që unë mora në atë periudhë, domethënë ishte një përgjigje ofenduese. Edhe deri diku, edhe demoralizuese, se normalisht isha me pak subscribers, kisha dëshirë të bëja video shumë bukura, edhe kur të thot dikush apo kur ta shkruan këtë gjë, sigurisht që nuk është fjalë e mirë. Pastaj vazhdoi puna ime si youtuber edhe kaluan diku te 7-8 muaj. Dhe unë vendosa që t'i shkruaja një tjetër kolegës time në YouTube për bashkëpunim. Dhe e dini se çfarë përgjigje mora? Më tha, unë mund të bëj bashkëpunim me ty, por unë do ta bëj këtë gjë vetëm për të të ndihmuar ty, sepse unë kam shikueshmëri shumë të lartë. E them të drejtën, kjo përgjigje mu dha ball për ball me personin, edhe kur e dëgjova në fillim thash, kjo ka qenë një goditje e dytë, këto dy përgjigje nuk më bëjnë mua të besoj që komuniteti YouTube-it nuk mund shkojë mirë me njëri tjetrin, përkundrazi, ju e dini sa shumë njerëz edhe me sa YouTuber kam unë kontakt, po këto përgjigje më bën mua që të reflektoj pak me veten time dhe thash, shiko Adisa, duhet bësh video për veten tënde, mos kërko më të bësh bashkëpunime, sepse duket sikur ti do të përfitosh nga këta persona, kështu që fokusohu te puna jote, edhe vazhdo përpara me ato idet e tua të kanalit tënd, ashtu siç doja unë dhe imagjinoja që të ecte ky kanal, edhe momenti i mbylljes do zgjaste deri në momentin që unë paria këtë ëndrën time të YouTube-it, të merja 100.000 subscribers, edhe ky kanali jon, edhe kjo familja jon të kishte këtë lloj niveli që ka tani. Nuk do doja kurrë, se ne jemi shqiptarë edhe i dëgjojmë shpesh këto gjëra, ju e dini që unë nuk është se është puna ime parë YouTube-i edhe nuk di se çfarë do të kesh koleg, unë kam punuar më përpara, kam darë zyrën me koleg, kam pas staf në varësi deri në 12 persona. Edhe di se çfarë do të thot kur njerëzit të thonë ajo ja doli, arriti aty sepse e ndihmova unë. Unë nuk doja kurse si që në YouTube
ta dëgjoja këtë gjë, as nga koleg, as nga njerëz të famshëm që mund të më kenë suportuar, doja që gjithë këtë ëndër ta realizoja vetëm me veten, me grupin tim, me njerëzit që kam afër edhe me juve, edhe dua t'ju falenderoj me zemër që ma keni mundësuar këtë gjë të arrim ne dhe ju. Në këtë periudhë ju e keni parë se sa krenare kam qenë unë që një vajzë shqiptare, një vajzë që nuk del në televizor, nuk ka lidhje me muzikën, nuk ka lidhje me këngën, po thjesht tregon jetën e vet, arriti 100.000 subscribers. Dhe them të drejtën, kjo krenari nuk është me pjesën tjetër të njerëzve, është me mua. Kjo ishte ëndra ime dhe duhet ta kuptoni që kjo gjëja këtu që do të shohim pastaj nuk ka asnjë lloj vlere në jetën time. Përsa i përket anës monetare, kjo këtu, ky çmimi i YouTube-it Silver Play Button kushton 0 lek, edhe nëse e marrim, nëse e shesim apo ku diun ta falim, ta dhurojmë, prap në këmbim do marrim 0 lek. Edhe nëse ju a jap juve nuk do t'ju vlej fare, sepse është thjesht një çmim që të thotë se ti ke arritur 100.000 subscribers. Pra YouTube-i nuk t'jep as lek, nuk t'jep as famë, nuk të jep asnjë lloj benefiti tjetër përveç se një çmimi që të vërteton që ti views edhe klikimet e tua, edhe komentet në kanalin tënd dhe subscriberit në kanalin tënd i ke të vërtet. Pra unë sot jam e lumtur që ju të gjithë shikoni një Adisa, një kanal Adisa Gjo, jeni pjesë e këti kanali të certifikuar tashmë nga YouTube-i, që do të thotë YouTube-i ka vërtetuar të gjithë komentet, shikushmërinë dhe çdo element tjetër të kanalit që janë të vërtet, sepse nëse unë nuk do të kisha shikushmëri të vërtet, nuk do kisha subscribers të vërtet, pra do t'i kisha blerë këto që përmënda, ashtu si që njerëzit mund t'i blejnë për këngë të ndryshme, kemi parë ose kur blejnë komentet, unë nuk do t'a kisha marë kur këtë play button, sepse YouTube-i automatikisht të përjashton nga kjo gjë. Jo vetëm unë, jam e bindur që kushdo që bën YouTube, gjitha vajzat apo djemë, nuk kemi shumë djemë, që bën YouTube sakrifikojnë shumë nga jeta tyre, sepse nuk është kollaj që të bësh video në YouTube, nuk është kollaj të editor, sidomos kur nuk ke njohuri. Pra është një punë shumë e madhe në ato 20 minuta, 30 minuta që ju shihni një video. Këtë doja t'ju thoja, edhe sigurisht dëshira ime ishte që unë këtë moment ta festoja me të gjithë grupin, po ju e dini që grupi është i shpërndar, po në këtë video jemi mbledhur, pa kemi një rikthim të grupit, do ta shihni më vonë, mos i bëni skip minutave të videos. E dini që Andi dhe Lulja janë në Algjeri, Eva është këtu në Tiranë në punë, kemi Mian që i ka dhënë shumë lezet kanalit që është në Vlorë, kemi pasur tjetër pjesë kanalit, kemi Klajdin, vllajin tim që është në Gjermani, këtu kemi Mauricën, edhe unë them që është momenti që vi Mauricën këtu edhe thot një faleminderit për të gjithë ju që na e keni bërë këtë ëndrën tim e realitet. Edhe në këtë ëndër madje nuk kanë besuar shumë veta. Dua ta falenderoj edhe familjen time që ka qenë një nga suportuesit e mi kryesor, sepse fillimi është shumë i vështirë dhe ke nevojë vetëm për fjalë të mira, jo të thuash se ti ke 100 subscribers edhe nuk do t'ja dalësh. Edhe këtë dua ta them si mesazh për juve. Të gjitha vajzat që keni hapur apo keni qef të hapni një kanal në YouTube, duhet besoni te vetja juaj. Nuk ka rëndësi çfarë thot Adisa, çfarë thot një YouTuber tjetër, çfarë thot dikush që ju njeh, dikush që nuk ju njeh. Unë jam e bindur që edhe njerëz që më njohin ka thënë, "Oh, po kjo me YouTube-in s'ka për të bërë kurrë." Po ja ku jemi sot, edhe këtu ku jam. Jam mbi të gjitha fal mbështetjes tuaj që e keni vlerësuar gjithë punën time të palodhur me YouTube-in. Edhe do kemi video super të bukura në vazhdim, ju e dini, do kemi ndryshime, nuk do të jemi këtu në Shqipëri, kaq ditë ju them, por tani ta thrasim Mauricën, na thotë ai faleminderit. Mauricio. Po ti bazer? Hajde. Ti si ato studiot e televizorit. Hello. Hello. Ne bëllim dhe se që kemi bërë punët. Hajde se ka fol ka që gjatë. Shiko, me fillë në dorë isha. Më ka vënd të qepi. Jo, jo, se shë vërtet fare. Se unë nuk qepë për vete jo të të vëtë ty të qepësh. Në shpilë në mëndësh. Mauricio, si ndihesh për 100.000 subscribers edhe të habim unboxing bashkë? Po të regoja ta një gjithë eksperiencën time, se Mauricio i ka dëgjuar këtu se i thosha, shiko që më ka shkruar kjo, shiko që si më ka thënë kjo. Gjithë fjartë e mira detë këqia, Mauricio ka qenë një nga personat që i ka dëgjuar. Kam jetuar. I ke jetuar. Do t'i bëj një pyetje, Mauricio, s'para se të hapim kutin. Kutin, si ku ka një 100.000 euro këtu. 100.000 subscriber. 100.000 subscriber. Tani kam pyetje. Shtroje. Okej.
Çfarë kanë qenë fjalët e tua të para kur lexonim për shumë komente se njerëzit nuk e dinin atëherë çfarë bëja unë, a isha e martuar, a s'isha e martuar, se ti s'kishe dalë akoma te videot. Edhe më shkruani mua po ke gjetë arab atje edhe i arabi u mban me lek e gjëra të tilla. Apo komentet e këqija që mund ke marrë gjatë rrugëtimit tim. Si ishte pyetja ime? I bie çik si gjatur. Pyetja ishte si ke reaguar ti kur unë ti kam thënë këto komente, edhe mërzitesha. Të kam suportuar. Ua, faleminderit. Të kam dëshuar. Po, po. Edhe i kemi fshirë ato komente. Ose i kemi kthyer përgjigje. Po, jo. Që s'është e vërtet. Edhe unë ja ku dola, për të kthyer përgjigje atyre personave që jam shqiptar, nuk jam arab. E kanë vërtetuar tani, nuk kanë nevojë. Ka që ishte përgjigje rote? Ka e pra, ka. Lumë si ti që ke gruan që përgjigje gjatë e gjatë, se për ty? Shkur, pak e sakë. Okej, okay, tani, dhe shikoni që këtë kutin e YouTube-it e kemi hapër edhe me grouping, shtu që unë e kam parë njëherë, por do t'a fillojmë tani këtu të dy me juve. O zot, ka vonuar, kur i kemi arritur një 100.000 subscribers? Në shkurt, në mos gaboj. Në shkurt, por duke qenë se kanali im është i hapur në Oman, edhe kisha frikë të bëja porosi për të ardhur kjo këtu në Shqipëri, se kisha frikë postën, mos më thyej, dhe ndoshta që ta çoj në Itali. Edhe prita pastaj sa erdhi bana këtu në Shqipëri, edhe erdhi më në fund është në duart tona. Hape. Okej, okay, bëjmë gati edhe që atë regoj juve. Të gjishe. Ma të për qarë, ta një. Okej. Prince, ka dhe të shka tjetër, duke. Ska jo. Okej, kjo është kutia me të cilën të vjen porosia. Me FedEx. Me FedEx kart? Po. Jo, UPS. UPS. Kjo është desikam, që që cili ka gjen. Okej. Okay. Të idion. Nuk e di se si vjen kjo, se mund ta kem vendosur gabim. Po ja, kështu, edhe hape. Ka një letër kartoni, lëra ku është, po përvecë ka, përvecë dhe ja të regëllë gjitha. Filoj, kemi këtë letërën këtu, që nuk ka ndonjë informacion të rëndësishëm, dhe një nga letrat shumë të rëndësishme, që vjen bashkë me çmimin 100.000 subscribers, Silver Play Button, është një letër e personalizuar e YouTube-it për mua. Dhe shikoni çfarë thotë, do t'ju lexoj vetëm pak fjali. Kjo polakes. Kjo letra është shkruar nga CEO i YouTube-it, edhe më thotë në fillim të letrës, a e mban mend subscriberin tënd të parë? E mban mend, unë dhe Eva kemi qenë, ose ti dhe Eva, se kemi bërë subscribe me telefonat e njëri tjetit kur e hapëm në Oman, ose mund këtë qenë dhe Bana, se unë Eva Bana kemi qenë në Oman, nuk e dim. Po subscriberin tënd të 100, pastaj pyetja tjetër, a e mban mend subscriberin tënd të 1000? Dhe më thot, shanset janë që ti e mban mend. Dhe sigurisht duhet ta mbash mend mirë momentin kur arrite subscriberin tënd të 100.000. Fansat e tu të kanë gjetur ty në YouTube duke kërkuar emrin tënd ose të kanë parë tek videot e rekomanduara që ju them unë, shikoj një reklamat, shikoj një videot, bëni subscribe sepse kjo ndimon që videoja të rekomandohet. Nuk ka rëndësi se si këta persona kanë ardhur te kanali jot, po e rëndësishme është që ata kanë qëndruar aty dhe janë arritur në numër për shkak të zërit tënd karakteristik. Shikoni edhe YouTube-i më thot zëri jot karakteristik. Dhe përveç se zërit thot dhe argëtimit që kanë marrë nga videot e tua që ke vendosur ti për gjatë gjithë rrugëtimit tënë. Keep creating, më thot YouTube-i, keep building. Dhe më vonë thot kur të arish 1.000.000 subscribers, atëherë ne do të shkruajmë dhe do të themi a e mban mend subscriberin tënë të 100.000. Edhe kjo letër ju a thashë vjen nga Susan që është CEO e YouTube-it. Momenti për t'ja treguar këtë bukuroshen këtu. E meriton një pamje nga afër. Ja ku është Silver Play Button, 100.000 subscribers, a di sa gjë. Ju a thash, kjo shkon për te i përfitimeve dhe tjera, kjo është një përfitim personal që më në fund ja dollëm, faleminderit nga zemra. Kjo është e hyrja që unë doja të bëja, të ndaja me ju këtë moment shumë të rëndësishëm, edhe tani kam të një gjë tjetër për thënë? Të duhem më të tani? Jo, ti nuk më duhesh më, po ti duhet thash faleminderit fillimisht. Faleminderit fillimisht dhe përfundimisht. O, ma mi që bërë, gjallëro pak. Tha njërë të faleminderit. A, njërëzve, se këta të ka shumë qef.
Nuk e kuptoj si e keni qef njerë, nuk e di. Mu zbëj do të fjalime, nuk më jetë e pravë. Pun të dija të bëja fjalime, do mëresha me politikë. Nuk do mëresha me të shtronguar, me bulona. Po, falem derit. Kaq? Edhe, për të cipet ajo se më akshëm. Bëj dhe kështu. Shëna? Kështu. Se be? Ja, kështu. Po jo, nuk është forma, po është kështu dhe me dojtë zemë e lartë. Okay. E, normal se nuk mresh me këto punti. Tani, faleminderit nga të dy ne, po ikim, po vazhdojmë çik andi nga dhoma tjetër, po ndërkohë juve do ju marrim edhe do t'ju çojmë direkt te lindja papit tim. Edhe shijojini vlogun që jemi në fund. Hajde. Peace. Hajde, hajde, mirë se erdhët. Faleminderit. Edhe i çim. Rrofshim. Shumë faleminderit. Dëndri pres në radhë, dëndri numër 2. Përshëndetje. Bravo, jepi Mauricio. Okej, hapa krevatin këtu te mami edhe do kërkoj tani disa gjëra që më duhen për të paketuar dhuratën. Zbukurimet e vitit ri, fillojmë gërmojmë. Një fjongo kuqe. Tani ju prezantoj, kur nuk e kam bërë këtë gjë, është ekskluzive në këtë vlog me dhomun ku unë jam rritur që fëmi, edhe deri ditën që i ka në Oman. Kam qëndruar këtu deri ditën që kam ikur në Oman. Imaginojni pak. Sigurisht që dhoma ka shumë ndryshime, por nuk ndryshon asgjë në ndjesinë që marr unë kur vi këtu, edhe në kujtimet që kam unë këtu. Sa herë është thyer xhami i derës që ka ekzistuar dikur në këtë dhomë, ju nuk e keni idenë. Imaginojni pak 3 fëmijë këtu në shtëpi, 2 vajza edhe një djalë, që nuk kemi shumë diferencë nga njëri tjetri, sa shumë jemi thënë, e çfarë kemi bërë shtëpisë. Po tani është çdo gjë ndryshe. Jo çdo gjë, ka gjëra akoma nga fëmijëria ime, por mobilimet, lëryrja ndryshojnë. Tani pse erdhëm këtu? Nuk dua që të më gjoj babi, edhe kam marrë një kuti këpucësh, kam marrë këtë letrën që dua të paketoj kutinë e këpucëve dhe do ta bëj si kuti dhurate, domethënë, dhe kam dhe kutinë e dhuratës ku brenda do të fus dhuratën e babit, edhe dua që të jenë disa kuti që ti hapi ai, domethënë dy se nuk gjeta dot më shumë. Po para se të japim dhuratën, më duhet që kjo kutia të jetë paketuar. Tjetë këshu me ambalash festiv. Mora në gjitëse, gërshër, dhe i bleva babit tek gjdo gjëni e uro i bleva edhe këtë, edhe këto. Qirint me happy birthday. Babi sot ka ditë lindjen e ti të 55 dhe është moshatar me mamin, e ka edhe mamin në nëntor. Kanë menduar që të bëj një fest të madhe dhe të bukur kur tjetë ditë lindje e mamit për të dy. Edhe tha unë nuk duaj që ta bëj fest fare, po sigurisht që nuk më të alinim pa fest, edhe aq më tepër pa unë bledhur, edhe aq më tepër e tepër pa mos i bërë dhuratën, kështu që sigurisht që do ja bëm dhuratën sot, edhe fillim me paketimin tani bashk, se nuk kam shumë kohë, edhe po flaste me zëtullet, edhe nuk duaj që të kuptohet, apo të më hapet kjo dera, edhe më thot Adi, oh, për të gjithi që se dini, babi ime dhe familia ime më thrasin Adi, Adi, fiksi djaj, po. E po thore të hapi dera, më thot Adi, hajde se buka gati. Okej, okay, fillojmë, e hapim këtë ambalashin. Tani mua më duhet edhe të paketoj me qetësi, po edhe të flas me juve. Mbi krevat të bardhë, imagjinoni pak mami në tim që ta shikoj vitën. Kutia është gati, nga kjo anë, edhe nga kjo anë. Tani do ta mbush pak me letër edhe këtu brenda dhe do paketoj edhe pjesën e sipërme të kutisë. Ja edhe kutia gati. Se ti t'ja vendosi një fjallur, ja vendosi. Sepse nuk e bëra diku, po e bëra vetë, nuk e kuptoj. Por, më duk pune letë. A, moj mami që gërshë, shumë ke zdo. Rezik to kam këtu që uram që në fmi. T'ja shkurtoj dhe njërën anë të fjongës. Oh, ma u që trurin ke këshirë. Ja edhe dhurata, gati. Edhe gjithë rëmuja, po gati. Vazhdojmë tani momentin e tortës, vëmë qirint,
Ua, po si ta vonë, si e kanë bërë këta me këtë shprejen? Happy këtu, dhe birthday ngulli më poshtë këtu. Birthday. Babi, kjo është për ti. Të pëlqen? Shumë bukur, shumë faleminderit. Happy birthday to you. Faleminderit shumë. E nga dova. Mu ta bukur nëse. Wow! Babi. Do të çuditë, na bën një prank kështu me. E jo, ba, po pse çfarë? Mos ka shumë kutia, ta. O, ba, mos ke ndenë pas dhe? Nga që i një adit. Jo, nga bëdhe në i prank e ndenë poshë pasë. E, di ke dhe fjallu më prank, më pëqenë, ba. Happy birthday, thot. Happy birthday. Vazhe? Shumë bukur, po. Ja, dhe këtë tu. Okej. Ka pakët për obobo, pas e prave bada. Letra. A frejt pak po? Letra, pra. Sa shumë që ka fut një gjokjo. Hape. Në gjyra që unë preferaj. Bravo! Pak zosh! Të përqo vërtet gjyra? Po. Shumë falimderit. Ja, që si që njëri pra? Pashtu ja. Momenti të provën tartën. Më të rhap bukur si e para kamerët. E? Si kameramani dasmave. Këpë haci, se janë tre copa, shikon një pak tre copa dhe të tre janë të ngrëna. Kjo është e pa prekur. A, okej. E vinajte si që nga shumë e mi. Qyra, super shishme. Të kujdojë të mani. Super shishme, zdojtë. Êshtë me red vetëve, të thamë njërë apo se thamë? Se kur je kaj shumë njërës, nuk më barmën që ke thënë e që s'ke thënë. Maurice si kujtuan video të omanit, ku unë thoja për shdoj gjë shumë e shishme. Momenti të këthehemi në shti, natën e mirë. Natën e mirë. Në dhe pa qëfa. Dita e dytë njësë në qëndër trektare, sa ko kisha pa ardhur këtu. Erda rastësirë se duat marrë diqka për të ngënë, por shikoni pak. Rastësia këtu të toptani, pas kemi ditët e librit, kështu që futemi se edhe dy ditë. I edhim një sy, edhe shikojmë edhe oferta, pas ka minus 10%, 30%, edhe këtu 10% prap. U, babaj varfër, babaj pasurër. Ky libri është shumë i bukur edhe duhet ta marrim. Pas ka edhe vëllimin e parë, pas ka edhe vëllimin e dytë, po unë edhe Mauricio kemi një dilemë në këto momente që ta marrim libri në Shqip, apo të gjejmë në anglisht, një prodhim në anglisht, sepse besojmë shumë që kuptimi si kur përfitohet pak më mirë në anglisht, plus edhe në ndihmon të kursi. Po ndërkohë këtu që ndanë edhe me minus 30%. Se di. Brënda në supermarket, po shikoja nëse do gjeja vezën e Kjara Ferranjit, si që kam gjetur në një pik tjetër, po shikoj që ka vetëm të baulit. Êshtë kjo këtu, të baloko. Shota me princesha, edhe jo, nuk qënë ka veza Kjarës këtu. Edhe panetone, o zotë sa shumë panetone. Unë kam orarin e dentistit në orën 3, kam gjysëm orë e kohë që të hando një gjë, se pas taj e di që do prest më dali pirja edhe do e kem shumë vështi për të ngrënë, edhe erda këtu thash oke, po gjendoj një gjëtë të katot banakut, nuk më përqyre fare, po prest baget të ngrotë të bëhet, në tjetër kërë pas taj, kur ta marrë, dhe ko këte jo, nuk do marrë si gjë, edhe do ta bëj vetë me përshut pule edhe me djatë. Kam shumë kohë pa e për këtë gjë që ku kam qënë studente. Po i rikthehem ritualeve. Shikoj sa e mirë, faleminderit shumë. Po unë ku të futem këtu, s'ka vënd fare. Kjo buka është vale ngrotë dhe me zi po presë që të hajë dhe merdi orari dentistit. Pa unë njësur akoma. Kjo është e jotja? Well, thanks. O, po merë këtu. Në qanë. Ajo zonja ishte shumë e mirë, sepse nuk lejohej që të bëhej kjo gjëja. Dhe më thënë që të ta bënin bukën, të ta ndanin, edhe të ta bënin këshu si sandwich, si në rastin tim. Po ma bëri, edhe thami që kam kodo të ta bëri. Edhe bageta sa po ka dajlë. Ky është ai momenti ku unë, them. Qëfar them unë në këto momente? Sa e shishme, shumë e shishme. Shumë e shishme. Njerës, shumë e shishme.
Faleminderit për shërbimin, miropafshim. Jemi në kohë, 5, jo, 9 minuta para për të dentisti. Këtu është klinika ku po i bëj unë, është Dental One, në katë të dytë, që të rregoj pak hyrjen, futemi këtej, ngjitur me konat, mund edhe të ngjiteni me ascensor, por unë do ngjitem me shkallë. Ja. Është dera këtu, dera që më ka pritur diku te 6 herë deri më sot. Baroj edhe për sot. Ky zombi që bëm sot na ka lënë pak them drejtën, edhe duhet rikthehemi prap pas 6 ditësh. Tani që jemi Mauricës. Erdha. Jam bërë vonë. Burat shqiptarë nuk duraj dot. Mos ta shaj kod Mauricën, se sot kishim shumë punë edhe ke pritur shumë gjatë. Kisha shumë punë. Ishte dhëmbi më i vështirë. Mirë se na erdhët, urdhëroni, urdhëroni. Ja dhe grupi është rikthyer turp i këtij kanali, Eva, turp, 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 thoni qa të doni e keni rikthyer Evën me komentet tuaja. Mirë se erdhët në Shqipëri. Mirë se ju gjetëm. Ha të rego që ku ishe dhe qfar pe dhe qfar more. Ja sa të marrë gjërat më të rëndësishme. Më të rëndësishme dhe të staj. 700 herë e kënë tjerë këtër për video, 700 herë e ke paketuar prap? Po, nuk e kam vërë akoma. Nuk e meriton ju. Kush e meriton Andi? Kjo silver button shkon për Andin për të gjithë sherrat që ka bërë me ndjekësit. Andi, bravo. Furime. Edhe me sherr mund të arrish gjëra në jetë. Good job, good job. Kapë, kapë na jemi. Kjo këtu. Na dashë si për hekur. Shumë e bukur. Ta gëzosh. Ta gëzojmë. Mund t'i bëj fotokopje? Bësh në mur, pse kemi në mur? Se dia do t'ja gjej një vend tani. Do t'ja gjesh një vend edhe ta mbash. Atje. Shifë. Tani ne do të bëni subscribe tarim goldin. Jo, go, ta gjend është ky. Bëj në një kund. Po tani subscribe, subscribe tarim 1 milion. Po, të bëjmë gold. Të bëjmë si Top Channel. Okej, ne do festojmë tani YouTube Silver Play Button. Yes. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në një tjetër video këtu te kanali im, mirë se erdhët në një tjetër vlog udhëtimi. Gjendja ime është e mjerueshme, kam bërë 6 orë rrugë, jemi nisur nga Tirana paradite dhe tani që kemi mbritur është ora 7:30, besoj. Mos më shumë se 7:30, e mbaj mund që ishte 7:30 momentin që ishim akoma duke parë vendodhjen e vendit ku do të vinim e hotelit, kështu që mendoni pak sa kemi ardhur, kemi parë dhomën nga afër, pastaj transferuam gjithë bagazhet nga makina këtu, etjere tjerë. Jemi në Himar për momentin, këtu kemi marë hotelin, ky është një tjetër vlog udhëtimi në Shqipëri, edhe ishte diçka e papritur, ishte një ftesë që unë mora nga motra, meqense ajo do të vinte këtu se kishte edhe punë për të bërë, po ju do të shikoni gjërat në gjithë këtë vlogun e bukur të sotëm. Është sërish një vlog me familje tona, është i njëjti grup që ishim edhe në thethë dhe gjërat e paplanifikuara kam përshtypjen dhe besimin që dalin gjithmonë më të bukura nga eksperjenca ime. Ky koment edhe ky mendim. Tani siç po ju thoja, i sollëm gjithë gjërat lart edhe sonte jemi këtu, sepse ftesa që unë kam marrë ishte për një koncert, për një festival dhe duhet bëhemi gati sepse koncerti është 24 orë për 5 ditë. Por jam pak e papërgatitur, e pa informuar siç duhet, edhe të mos ju jap shumë informacion, sepse as nuk kam lexuar për koncertin, se siç ju thash ishte pa plan, edhe nuk e dija se si do të shkonte, ishte gjithë moment fundit. Dhe jemi këtu. Kjo ka rëndësi e do kënaqemi, shpresoj shumë, kam ardhur me besimin e plotë se imagjinojeni pak sot mund të isha duke studiuar në shtëpi, duke mësuar për provimin tim që po vjen data, po zota mendoj tani sonte dua të kënaqem, edhe do fillojmë të bëhemi gati, po para se të bëhemi gati është momenti për momenti room tour. Jo room tour, faktikisht është home tour. Kjo që po shihni këtu është guzhinë, sallon, ka edhe krevat. Po fillimisht fillojmë me bufen. Fillimisht fillojmë me bufen, shumë mirë, ja. Okej, është druri e pastër, duket. Ka en guzhinë për të mbajtur sugar,
qeqer, do me thënë, këtu kafe, piper, mendoj këto të tjerat, kafe moka, por që janë të gjitha bosh, disa sirtare, oke, okay, në gushine, edhe këtu, s'po vazhdoj më tej, tenxhere, edhe sop. Kthehemi këtu dhe kjo është pjesa më e bukur, në fillim të duket kështu si një sall mbledhjeje në punë, por është një tavolinë e gjatë me 2, 4, 6 karrike, një pasqyrë vogël, edhe këtu përballë është një divan, tavolina, televizori dhe në cep një krevat në kuzhinë, po që nga shumë cute e gjithë shtëpia. Ja, ndërkohë këtu përballë ecim dhe është tualeti këtu në të majt dhe një dhomë tjetër gjumi. Pra këtu do të flejnë dy persona dhe këtu rrotullojmë dy të tjerë. Dhe balkonit shikojmë çfarë pamje kemi në balkon. Përveç se karrike dhe gjumi. Ua që trëmba. Karrike edhe një balkon i papastruar këtu. Kemi gjelbërim, shtëpi, një fush sportive, shkollë që nuk e lexoj dot çfarë shkolle është. Shkolla Himarës edhe deti këtej. Me zidalohet, po nuk ka rëndësi se nuk kemi ardhur shumë për detin. Hymë brënda, nuk kam si pastre këmbët. Okej. Okay. E mbyllim. Edhe kjo ishte shtëpia. Tani mbas momentit të home tourit, kemi momentin të shtri flokët. Kjo është gjendja e flokëve të mi, pasi kam mbyllë një dy furçe kështu me kryhër edhe me tharse në shtëpi. Nuk i kam shtrirë shumë, por ja shtrirë vetë gjatë rrugës, edhe i mbajta të kapura. Kam vendosur mashën, fillojmë tani bëjmë ondet. Sonte në koncert duat jem me onde. Do t'ju tregoj pastaj se është një natë udhëtim këtu në Himar, por koncerti është në Borsh, se nuk ju a thash. Edhe gjeni pak që për një natë udhëtim apo fest, sa rroba kam marrë unë. Nëse nuk e keni gjetur apo e keni gjetur, do ta vërtetoni sa po të mbaroj flokët dhe t'ju a tregoj unë garderobin këtu. Sa bukur. Vazhdojmë. Ondet më të bukura dalin kur ti e ke drejtuar flokun fillimisht, po jo ta drejtoni me pjastër, ta drejtoni thjesht me furçë, me tharse. Okej, okay, iku dhe kjo. Drita në tualet që nka shumë e dobët, gjithsesi, ky është rezultati flokëve, i kreha pak pasi bëra, edhe kaq. Tani, hajdeni. Hajdeni t'ju tregoj për një ditë sa rroba kam marrë. Një këmishe bardh me jak bebe me jeanse kam menduar këtë. Një set të zi, këmish edhe pantallona. Fustanin Leila që e keni parë diku, jam e bindur në një vlog. Këmishe bardh prap. Tu të dyja, pastaj janë rrobat e Mauricios. Super thjeshta, me shkujt një flodin. Koncert në plazh, më marrë këput me pak tak. Bravo Mauricia. Shumë zgjuar. Një palë shapka, këtu e kam rregulluar mua betin me shapkat. Dhe një palë atlete, këto të rejat që nga Holy Bear Shop i kam bajtur atletet Adidas. Nuk i kam veshur, janë me etiket, i mora, ndoshta shkojnë me këtë fustanin po mendoja, edhe pse është ftoht. Pra 3 palë putë, plus Nike-t që kam veshur, 4 palë putë për një udhtim. Shumë mirë, tani. Tu kam marrë me vete kse radhe, syrin nga Chiara Ferragni që po mendoja ta bëja jo sy të plot, nëse nuk do ta vendos sy të plot, se i bje t'jem shumë egzageruar. Por thash të marrë një rjesh dhe të vendos disa këtu të syt. Por unë duke bërë dhe vlog, e duke mos bërë asgjë, jam e bindu që do bëhem vonë, kështu që tani do filloj do lyhem. Edhe të tregoj pas se si do i vendos këto gjërat. Në fund u vesha edhe këtu të dhoma e babit edhe mamit, kam gjetur një pasqyrë të gjatë, ja ku jam unë me atletet e mia, kot që i mora ato tre palët e këpucve. Ky është seti zi që ju thash, nuk e kam veshur me atë gjën poshtë të setit, do më thënë kështë edhe një pjesë, tu se ishte shumë egzageruar, po e vesha me kompletin tim që e kam blerë në Itali dhe ju e keni parë, në qësë se keni parë, turp, thuhet në këto raste, edhe këtë çantën e vogël. Make-up-i është kështu, po do më shihni pastaj edhe nga afër. O babi. Hai babi. Mos ta mbyll derën se ndryn te drita. O do dritë, okay. Po. Ja, kështu jam në fytyrë, kam vendosur edhe vëthët, edhe tani kam babin këtu që po më pret. Hajde busha. Tani thoni pak, o babi, pse ke mungu te video e thetit edhe pse mungon te videot e mia? Se ka njerëzit pyetje. Po atëre, unë jam punë kryesisht. Po, që puna i konsiston.
puna ime është që unë të mos jem shumë herë prezent me juve dhe detyrimisht unë kam marrë shumë mungesën në videot e Adises dhe s'kam qenë i pranishëm. Tani? Po, besoj se ja ku jam tani dhe mund të më shikoni që dhe babi është prezent dhe do kemi mundësi që vemi më shpesh. Po, base kanë pas shumë dyshime njerëzit. Ku ke babin, ku ke babin? Ja ku është babi këtu? Babi ne kam më të mirë në botë edhe është pika ime dobet njerëz. Gjithashtu dhe Adisa është pika ime dobet. Edhe në gjarën më bush. Në gjarën, se kam gjë një foto për ditëlindjen tënde dhe kanë thënë njerëzit që në gjarën shumë. Nuk e di. Bushi im i ka sytë bojqel edhe... O, basi im tre ti mu. Ha, Adi. Si qonë. Adi, po. Unë jam po, Adi. Po, sepse Adisa ka histori kur ka qenë e vogël. Jo, mos i tregoj tani. Jo, nuk do t'i tregoj. Se jemi për koncert. Sepse unë i kam thirë Adi, sepse më pëlqente dhe unë më pëlqente ta kisha si qunin tim të vogël. Po, edhe qunim. Gjithmonë prandaj. Këtu qunin shpis. Po, pasaj na doli Klajdi nga Australia edhe... E, normal. Tani, yeah. Nisemi për në koncert. Okej, okay, miru pafshim, dhe shirëvi më shpesh. Po. Sigurisht. Bravo Pusha, që ke mirë me videot. Nuk ju kam treguar antarët. Hi sister. Wow, ju di këtu te vendim. Me dritë. Hello. Hey. Sa bukur që ke vërë edhe ti. Oh, thank you. Pas çere kore, më në fund kemi gjetur parkim. Njëra makina aty edhe tjetra këtu në ferra mundësisht. Është merë për parkim, ta keni parasysh. Shikoni pa ku po zbresun. Wow. Edhe koncerti dëgjohet diku andej. Hey! How you doing? Kujdes! Si ka jemi? Taksa. Sa po kemi vëritur në South Outdoor Festival. Edhe detajet e tjera do t'ja them pastaj se duat të kap copyrighti. Tiranë, ky është udhëtimi jonë një ditor, e di që të gjithë njerëzit donin që të rinjën akoma, flas njerëzit e familjes time, donin që qëndronin më shumë ditë, me qënë se ishte edhe hëna pushim, plus të hënë në vinte edhe Elvana Gjata, por më vjen keq që jo kam prishur planet, nuk jam unë fajtorja, është provimi që kam unë të hënën tjetër, edhe kam edhe të hënën, e kam edhe të mërkurën, kështu që nuk rria dot të gëzohesha se qeshja një moment, kërcia një moment edhe pastaj kur mendoja provimin thosha bobo, mund të isha në shtëpi tani duke mësuar, o bobo, po dola keq, doja vë fajin koncertit edhe ditëve që kam harxuar kështu pa mësuar. Gjithsesi koncerti ishte shumë bukur, jemi kënaqur, kishte shumë atmosferë, kishte shumë njerëz të ardhur nga Tirana, kam takuar ndjekës, kam takuar kolegë të mi, influencer, edhe jemi kënaqur të them të drejtin, muzika ishte shumë e bukur, kishte për të ngrënë, kishte për të pirë, ishte shumë mirë i organizuar, koncerti është organizuar nga një kompani, do të thënë ata e kanë bërë si tradit, internacionale këtu në Shqipëri, nuk besoj se do ta njihni edhe juve se është pjesë e një industrie që nuk është shumë e dëgjuar, tani, jemi në Tiranë, edhe qa do bëjmë? Qa do bëjmë, e dini juve është momenti të hapim robat e valigjes edhe ca ti hedhim për të lare, ca ti vëm në vënd nuk e kuptoj dot, ju lutem nëse ndo njëri nga ju mund të më ndihmoj mua se si të organizohemi para një udhëtimi. Çfarë rrobash duhet të marrim se është hera e dytë që dështoj ose se kam unë mendje në vend ose nuk di. Po rrobat që marr nuk e di më dalin jashtë parashikimeve të motit. Ndoshta se çfarë ju? Fajn e ka moti që prishet. Apo çfarë ka moti se marrun 4 palë kputës për një natë. Kemi dhe një lajm tjetër te ky vlogu sot që Bana po ikën. Do iki, do më thënë edhe 2 orë ka avionin dhe para se ti fusi në valigje, thashtë të tregoj
disa gjëra këtu edhe t'ju flas pak për këto gjëra se janë shumë interesante. Ku ti lë kutinë? Hajde këtu. Kjo këtu është valixha që ka bërë. Edhe kur erdhi ka sjell rroba, ka sjell gjëra për shtëpi. I pati ose kam hapur valixhen syrin tuaj. Tani që po ikën, shikojeni njërë nën të valixhes. Se s'do atë t'ja prish shumë. Buk misri, me vete. Dy copë. Buk misri prap, dy të tjera. Ka marr burek, ka marr baklava. Është edhe diçka e ftohtë se diçka është djath i bardhë ndoshta, nuk e di. Kafe turke. Kafe turke. Kafe turke. Kafe turke. Kafe turke. Kafe turke. Edhe këto këtu në valizë. E dini besoj që Zara u rihap këtu në Tiranë. Edhe kemi shkuar një ditë të martë, se të martë edhe të premte na thanë që vjen furnizim i ri, edhe kemi shkuar një të martë edhe kemi shkuar dy të premte. Dhe si përfundim, unë që kam marrë aq shumë gjëra për të provuar, kam dalë me asnjë lloj blerje. Po të them të drejtën, tani që jam këtu, edhe mendoj se çfarë kam provuar, mendoj se 2-3 bluza duhet i kisha marrë dhe do kthehem për t'i marr. Po sa herë kemi shkuar, baba ka marrë nga një gjë. Edhe bëjmë një unboxing tani, një haul të vogël. Shikojni pak rrobat e vjerrës. Ky fustani është shumë i bukur. Ja ta shikojni pak më afër. Dhe vjen kështu i gjatë. I gjatë deri në fund. Ky ka bër 40.000 lekë, 39.900 lekë. Përveç këtij ka marrë një tjetër fustan, po veror, i gjatë dhe është me pika dhe me ripa. Edhe që të më besoni ju mua, ju që s'keni besuar videon me rrobat e vjerrës, është masa SK, S edhe S. Edhe kur ti keni italian, do më shikoni veshur. Qa ka këtu të tjetra? Okej, Zara prap, një pal pantalona dhe një tjetër fustan këtu. Wow, do doja shumë që bana në e kishtë provuar pak, po më duket se nuk ka shumë ka. Okej, këto ishin blerjet e Zarës që ka bërë, ka bler dhe një bluzë të bardhë shumë bukur, po ndërkohë që kemi uthuar edhe i ka hapur i ka veshur. Tani është momenti të tregoj se normalisht do i bëj nëse janë në një dhurat vjerës, edhe ja kam bler të skin dress. Çfarë i kam bler, do thonë jo? Po dihet diçka shumë të rëndësishme, për gjithë vitin, jo vetëm tani në verë, por kur ishim në thes, bana përdorte produktin tim, edhe unë e pash që nuk ishte, thash okej, do ta marr, tek skin dressi ishte edhe me ofertë, do me thënë, ble një produkt edhe përfiton edhe një tjetër. Kremi diellit me mbrojtjen 50, edhe 10 ml është serumi. Ne sistemojmë edhe kremat. Ky është njëri, ku e lash ditën, edhe ky është tjetri, se i hapa. Okay. Po kontra diellit ky është serumi për fytyrë. Po e tregova kafe turke. Ma mos marro, harroj gjitha vetëm kafe turke jo. Pa kafe turke nuk jetojmë dot në Itali. Jo, jo, jo. Edhe ju tregova njerëzve masën small që i ke marr fustanet se s'na bësonin kur më le rrobat atyre që i ke në Omanin. Vërtet? Po, edhe ka zotë të provoj. Po, shumica më njërin e vinë që jam small. Po, ta një të ka njërë, vërtet, nuk pësi se ka njërë. Nëpse nuk më përqenë të dalë shumë para kamerave. Po, më ke lënë një sfit pa bërë me mua. E di që ke lënë sfit në që do më kontrolosh... Tani të vishë Itali, po. Jetën. Po, pra, tani të vishë Itali të regulloj unë. Banën e quam edhe kemi ngellur po prap ne të dy vetëm, këtu të kjo dhoma që kur ka miqë bëhet dhomë për miqët, e ku ka fëmi bëhet dhomë për fëmijët, e kur nuk ka asë njeri, jam vetëm unë me rëmujën time. Kështu që kjo ishte edhe video e re, këto dy vlogët e bashkora bashkë, ne të shihemi të video tjetër. Tafshim!